Pak është një fesar jo vetëm për Shqipërinë, por për gjithë botën dhe me sipres për mundësinë që kjo të bëhet një fesar akoma më i shëndritshëm për tjerët. And protecting the environment begins with cleaning the environment. Dhe mbrojtja e mjedisit fillon me pastrimin e tij. So I'm glad that we are not responsible not just for the trash that we produce, but that we take the extra measure of being responsible for the trash that anybody else produces. Dhe jam gjithashtu po aq e kënaqur që ne nuk tregohemi vetëm përgjegjës për mbeturinat të cilat mund krijohen gjatë përditshmërisë sonë, por gjithashtu ne jemi persona të cilët kujdesemi që të mund të mirëmbajmë dhe të pastrojmë mbeturinat që të tjerët mund të krijojnë. If I pick up my own trash, it's an act of responsibility. Sepse në momentin që unë mbledh mbeturina që unë krijoj, është një akt, është një veprim që tregon përgjegjësi nga ana ime. But if I pick up the trash of others because I see a problem and I want to solve the problem, that's an act of intelligence but also wisdom. Por në fakt, nëse unë merrem me mbledhjen e mbeturinave të krijuar nga të tjerët, sepse e shikoj këtë si problem, atëherë ky është një veprim i cili tregon inteligjencë, pra zgjuarsi, por gjithashtu edhe zgjidhje të tij. You may be aware that the United States has provided more than $1.8 million towards the tourist industry here to help you develop an industry that is eco-friendly. Mund të jeni në dieni ndoshta që Shtetet e Bashkuara kanë dhënë në ndihmë rreth $1.8 milion, e cila ka ndihmuar industrinë e turizmit, veçanërisht ajo që është e kujdesshme për mjedisin, miqësorë ndaj mjedisit. And I will always be very proud to ensure that the United States stands with you. Gjithashtu do të jem po aq krenare që të sigurohem që Shtetet e Bashkuara të qëndrojnë krah jush. To rolling up my sleeves and to joining all of you who are problem solvers, who are wise decision makers in cleaning up Albania and making it even more beautiful. Gjithashtu pres me kënaqësi mundësinë që të përveshim mëngët së bashku me ju, me të gjithë ju që jeni persona që jepni zgjidhje problemeve, persona të mençur të cilët duan ta pastrojnë Shqipërinë. Faleminderit shumë. Jan live atë me live në kamerë. Ministrin e Turizmit dhe Mjedisit, zoti Blendi Klosi, në fjalën tim. Të nderuar madam ambasador, edhe stafi juaj të cilët ju shoqërojnë sot në mënyrë shumë simbolike dhe shumë të ndjeshme. Do doja t'ju uroja mirë se ardhi në një nga perlat e Ballkanit dhe padyshim në një nga thesaret e çmuara që Shqipëria ka, në një nga zonat tona më të mbrojtura dhe më significative, aty ku laguna dhe ligatina janë së bashku, ku detet dhe lumi jetojnë në harmoni të plotë, kur kemi kaq shumë florë dhe faunë për të mbrojtur, ku kemi kaq shumë vera unikale për të paraqitur. Mirë se keni ardhur në një park kombëtar, një pjesë e vogël, në fakt e një pasurie të madhe që Shqipëria ka, e cila në bazë të politikave qeveritare e në bazë të ligjeve dhe rregullave përpiqet që të mbrohet dhe të evidentohet në mënyrë sa më specifike, por që është e pamundur të realizohet nëse s'ka një dakordsi të opinionit publik, nëse s'ka një shoqëri e cila mbron dhe mbështet këto zona duke ruajtur këto si pesar, nëse s'ka të rinj si të rinj të Tismarës, të projekt të Smile Albania, të cilët jo vetëm komunikojnë me të tuaj kur vinë në Shqipëri, por që janë pjesë e një politike të rëndë që ne duam bëjmë për mbrojtjen e natyrës, mbrojtjen e mjedisit, mbrojtjen e jetës në fund fundit. E nderuar zonja ambasadore, në Shqipëri ligjet janë shumë të mira, por ama disa ligje të cilat janë bërë të forta dhe është pjesë e punës madhe që Shqipëria e vogël bën në fakt në kuadër të gjithë nismave globale, si moratoriumi i prerjes pyet, moratoriumi i ndalimit të gjuetis, ligjet e krijimit të zonave mbrojtura, ligjet e krijimit të agjensisë me të gjithë forcinë e saj,
Ne kam bërë sot jemi krenar fakt për një pjesë shumë bukur Shqipërisë, siç është laguna e Kunevlajit. Investimi që Ministria e Turizmit nëpërmjet Agjencisë Zonave Mbrojtura ka realizuar, natyrisht është një investim simbolik në kuadër të investimeve të mëdha infrastrukturore. Por unë do doja ta paraqisja atë si një sfidë madhe. Pasi infrastruktura tashmë ka një dilemë. Rruga është shumë e bukur, afërsia me këtë bukurit madhe të natyrës është e jashtëzakonshme. Pra do të jemi në etapë si administratë, si shtetë, si shoqëri, që ta mbrojmë këtë zonë. Edhe mos ta lejojmë që tashmë që është shumë e afër aksesit të mbi popullore, të fillojnë investitë për të bërë biznes turistik në fillime më pastaj për ta invazuar këtë zonë. E më pastaj të kemi këtu jo më një park të bukur të mrekullueshëm, një pjesë të bukur sepse natyra, Zoti, Perëndia ka krijuar kaq bukur, por të jemi pjesë e një zhvillimi agresiv turistik. Prandaj unë them që të rinjtë të Smile Albanians duhet ta kenë këtë në embrionin e profesionalizmit tyre, që ta duan natyrën, ta duan atë çfarë ne kemi më të shenjtë, ambientin shqiptar. Edhe kjo është fakt dhe detyra e madhe e Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit për të vendosur një ekuilibër qëndrueshëm ndërmjet zhvillimit qëndrueshëm të industrisë, të turizmit, por ama dhe një mbrojtje qëndrueshme të pasurive natyrore. A do t'ja dalë? Pa dyshim koha në tret që t'ja dalë. Koha në tret që këto bukuri natyrore, t'i ruajmë shumë që janë vlerat tona unikale. Sfida jonë, edhe në këto vit vështirë turistik, është që bregdetin shqiptar, bregdetin shqiptarisë, bregdetin e shqiptarëve të dy anëve të Bjeshkës, ta kemi pikën e turizmit rajonal, bërja infrastrukturës, rruga e kombit, rruga e arbrit, fillimi i infrastrukturës koridorit blu, ndërtimi i rrugëve lidhëse ndërmjet plazheve tona, nuk do të jenë mundësi për të invazuar, por duhet të jenë realisht mundësi për të sjellë të gjithë rajonet për të pushuar në bregun shqiptar. Si dhe jonë është që këtë bukurinë natyrës ta kemi të veçantë, ta ruajmë kështu siç është, dhe në konkurrencën me vendet e rajonet, është konkurrencë për biznes, është konkurrencë për pasuri, është konkurrencë për punësim, është konkurrencë për para dhe paraja bën luftrat në botë. Ne të konkurrojmë me bukurinë e natyrës. Ne do të krijojmë në Shqipëri një destinacion të qëndrueshëm evropian turistik. Për sa kohë ky destinacion është një destinacion i lidhur ngushtë me natyrën, me bukurinë natyrore, me vlera unikale si kjo lagunë të cilën ne sot po vizitojmë. Dhe gjitha këto t'i afrojmë në një kohë ku turizmi natyrës, ku lufta edhe në kuadër të pandemisë koronavirusit, po zhvillohet për natyrën, për mbrojtjen e mjedisit. Dhe pse jo ne të jemi avangard edhe në kuadër të konkurrencës shtetash me vendet e rajonit për të qenë një turizëm i mbështetur mbi natyrën dhe një turizëm i mbështetur mbi turizëm i Perëndia e natyrës. Në rrugë gjonë në të dore, unë do të e shumë të falenderoj ju, jo vetëm për prezencën këtu, po dhe pse ju pranuat me shumë gjentilesë edhe mënyrë të drejtë për drejtë, të vendosni të bluzën me Smile Albania sot në këtë vizitën tuaj. Si që e kemi thënë fakt prej kohësh, gjërat vështirësohen, jeta është me dilemat më dhaja, jeta që nga shumë e shkurtër dhe gjithë kohën duhet të luftojmë. Korona dhe gjithë pandemia po na vojnë në vështirësirat më dhaja, por unë ju garantoj dhe për të simbol që përdorin ne për Smile Albania, buzëqeshja shqiptare nuk do të ndryshojë kur. E kemi pasur në kohë më të vështira se sot, do të kemi dhe sot, do të mirëpresim këdo që do të vi me një buzëqeshje, e cila është shprehje e gjallë, e asaj çfarë legjenda thotë. Shtëpia e shqiptare është e Zotit dhe e mirë. Shumë faleminderit që jeni sot. Kemi pasur një aktivitet.